Kjo e martë shënon ditën e dytë të fillimit të vitit të ri akademik. Ndodhemi në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, në Universitetin Luigi Gurekuqi në Shkodër. Në një ditë normale, kjo sallë auditori duhet të ishte plot, por në fakt ashtu sikur se të gjitha sallat e tjera këtij fakulteti është bosh, për shkak të bojkotit që pedagogët vijojnë për të dytën ditë radhazi. Në korridoret e fakulteteve sheh student që hynë dalin, por jo proces mësimor. Mbështetjet për pedagogët e kanë të dyzuar, veçanërisht studentët e viteve të para, të cilët kërkojnë që të ndërpritet bojkoti mësimor, pasi është në dëm të tyre. Auditorët janë bosh sepse edhe në media janë pasqyruar realiteti dhe kërkesat që kanë pedagogët dhe janë bosh sepse është mbështetja dhe solidarizimi 100% nga ana studentëve. Shefi i departamentit të degëve infermieri mami i fizioterapi, Emiliano Pietri, thotë se bojkoti do të vijojë deri në daljen në një vendim tjetër nga sindikata e pedagogëve. Ministria më herët bëri me dije se paga do të rriten me 15%, ku nga kjo rritje 8% do të merret nga taksat e studentëve. Për këtë Pietri tha se pedagogët nuk janë dakord, pasi nuk duhet të preket interesi i studentëve. Unë flas si një pedagog, unë nuk du në asnjë mënyrë që ne të përfitojmë nga taksat që paguin studentët. Studentët, taksat e tyre t'i përkthehen në shërbim nga universiteti. Pas ditën e kësaj të martë, sindikata e pedagogëve do të zhvillojë një mbledhje për diskutuar mbi qëndrimet që pedagogët do të mbajnë në ditët vijuese. Në dy ditët e para, asnjë prej fakulteteve të Universitetit të Shkodrës nuk zhvilloi proces mësimor.